Myftinia e Pukës kremtoi 100 vjetorin e krijimit të saj, që përkon edhe me 100 vjetorin e themelimit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Në ceremoninë zyrtare, Myftiu i Pukës Imam Gzim Kopani dha urimin e tij në këtë vit jubile. Mirënjohje dhe respekt veçantë për të gjithë hoxhallarët që kanë dhënë kontribut në myftininë e Pukës, meqense është 100 vjetor i themelimit të komunitetit të musliman Shqipërisë dhe të myftinisë Pukë. Urojmë që 100 vjetore të shumta të presin të zbashku të gjithë. I pranishëm në ceremoni ishte edhe kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Bujar Spahiu, i cili tha se përpjekjet për themelimin e KMSH-s nisën që në periudhën e pavarësisë. Themelimi i komunitetit musliman të Shqipërisë është një ngjarje tepër e rëndësishme, jo vetëm për komunitetin musliman dhe besimtarët, por për mbarë kombin ton. 24 shkurt, 12 mars 1923, dietarët tan musliman rilindas hoxhallar nisën kongresin e parë të themelimit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Ata ishin hoxhallar e patriot të mëdhenj, të cilët ruajtën me fanatizëm doktrinën fetare islame të pastër. Përpjekjet kanë filluar që me shpalljen e pavarësisë të Shqipërisë, të rilindësve tanë, hoxhallarve, dietarve dhe gjitha komunitetet fetare të tjera. Edhe sot, pavarësisht sfidave globale, kudo që ndodhemi, të cytjere të ndryshme, të lloj harmonie nuk do e prish askush nëse ne jemi vigjilent për ta ruajtur, ne jemi vëllezër shqiptar. Myftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari përcolli urimin e tij në 100 vjetorin e myftinisë Pukë. Ju shpreh urimet edhe përgëzimet më të mira, edhe lutem në këtë prag Ramazani për bekimet e Zotit edhe mëshirën e tij për ju, për familjen tuaj, për komunitetin ton musliman. Në këtë ceremoni ishin të ftuar edhe përfaqësues të komunitetit musliman nga Kosova, të cilët uruan 100 vjetorin e myftinisë Pukë dhe KMSH-s. Jam i nderuar që jam këtu në Pukë në manifestimin e 100 vjetorit të fundit të komunitetit musliman në Shqipëri, të cilët arritën të formonin këtë institucion kaq të rëndësishëm kombëtar. Në emrin e Myftiut të Republikës së Kosovës dhe timit, gëzuar 100 vjetori i komunitetit musliman të Shqipërisë. Urojmë për 100 vjetorin e KMSH-s. Edhe shumë vite tjera të presim gjithë së bashku ju këtu në Shqipëri e ne në Kosovë të bashkuar inshallah në një të ardhme të afërt. Gjatë aktivitetit u shpërndan edhe disa certifikata mirënjohje. Një prej atyre që u nderua është Hafiz Xhemal Naipi, pas vdekjes deputet dhe kryetari i Këshillit Kombëtar në 1920, i cili u dënua nga diktatura komuniste dhe vdiq në burgun e Burrelit. Nipi i tij, Arjan Naipi, tha se figura Xhemal Naipit është lënë në harres nga historianët. Është lënë bajagë në harres, sidomos nga historianët që dasht me dalë fije në pa veprimtaria e tij që ka dhënë për formimin e shtetit shqiptar. Mes atyre që u nderuan me certifikat nga myftinia Pukës është edhe kisha katolike e Pukës. Nuk do të kishim bashkëpunëtarjet që kemi, nuk do të kishim bashkëjetesën që kemi, sepse pa dashurinë që vjen prej Zotit dhe pa e mbjellë këtë dashuri përfaqësues të klerit, besimtarët marrin orientime të ndryshme. Mirënjohje të gjithëve dhe urime pafund. Në ceremoninë e 100 vjetorit të myftinisë së Pukës, grupi i valltarëve të Kabashit solli pjesë artistike nga folku kombëtar U kënduan Ilahi, si dhe u shfaq edhe një dokumentar për këtë vit jubile. Për gjestin e Islamit dhe bashkëqytetësisë fetare në vend.